ndërsa përgatitej të shkonte në Rom e të luftonte kundër rivalit të tij Maksendit, Konstantin i Madh pa një natë shenjën e kryqit i të bërës t'i shfaqej në një formë të zhndritshme në qiell të rrethuar nga këto fjalë: En tutto nika. E përkthyer, do të fitosh me këtë. I zbukroi armatimet me shenjën e kryqit dhe kori fitore brillante, gjë që i lejoi të merrte pushtetin mbi gjithë perandorinë romake dhe të siguronte triumfin e krishterimit. Në vitin e 20 të mbretërimit të tij, Konstantini dërgoi nënën e tij Eleni në Jerusalem që të nderonte vendet e shenjta, të gjente vendin e varit të shenjtë dhe të kryqit, ku punimet për zgjerimin e qytetit nga Adriani kishin bërë të fshiheshin në rënoja. Me ndihmën e traditave gojore, Shën Eleni gjeti tre kryqet, dy të gusarve dhe kryqin e Zotit, si dhe tri gozhdë që kishin bërthyer gjithashtu trupin e Zotit. Por nuk mundi do të dallonte se cili ishte kryqi i Zotit. Shërimi një gruaje që ishte në prag të vdekjes me anë e kryqit të Zotit bëri që patriku i Jerusalemit ta dallonte nga dy të tjerët. Atëherë, ai hipi mbi avonën e kishës dhe duke marrë kryqin e lartësoi para të gjithëve, ndërsa turma thëriste mëshiro o Zot. Që nga kjo ditë, etrit e shenjtë vendosën ta kremtonin çdo vit lartësimin e kryqit të çmuar në të gjitha kishat, por për të treguar se nga instrument turpi që ishte, kryqi u bë lavdia dhe gëzimi ynë. Duke kujtuar atë çka bëri patriarku dhe duke lartësuar kryqin në katër anët e horizontit me thirrjen "Mëshiro Zot", të krishterët tregojnë sot se duke u ngjitur në kryq, Krishti ka pajtuar me veten e tij gjithçka. Ka bashkuar të gjitha lartësitë e krijimit, lartësinë dhe thellësinë në trupin e tij, që ne të shkojmë tek Ati. Kjo ditë është një ditë kreshme, edhe nëse festa bie në ditë të diel. Në këtë rast, përdorim vajin dhe verë. O Zot,